sektor. Tani, tu e ditë që Kosovart vesh për program nuk votuin, pra po kthehem cila është ideja që me, ose a keni menu qysh ndrohet edhe mentaliteti. Nëse del Glaukon ju sa me lehtësi, për mos me thonë deri në arrogancë, thot Gorko, vesh për ven... Arrogancë, nuk është lehtësi, për të arrogancë. Ju mundeni me thonë. Arrogancë. Me lehtësi të madhe konstatën që luft ka vesh për ven dytë edhe ajo ka eshe prej nalti atë luft si të ashpër, pytja është qysh ndrën ose qysh mrin rruga e re si platformë që po supozojmë që është e mirë tek qytetartë. Me të kundërtën arrogancës dhe? Në vend që me... Me të butë. Me në vend që me dalë në televizor edhe me thonë këto parti tjera zdin sen, s'kanë me mujtë me bu sen, na po dalim po flasim me qytetartë. Së në fund ditës, ti votën e merë pe qytetarët, nuk e merë pe partive tjera, pra ndaj qëtë programe kemi bu shumë aherët. Zakonisht partit politike në Kosovë, programin politik të fushatës e publikojnë ato 2-3 javë të fundit para datës së zgjedhjeve, shpesh kom pa dhe parti politike që në dilën kanë qenë zgjedhjet, mërkurën e publikojshin programin zgjedhur, e kemi publiku... Në rast legendari, a kemi bahtirit që s'ka pas program hisë dhe ja kam si mandatë. Ja ka pas ato me fara me fara të kumblave, ka pas programin. Ka pas në kërë. Ka pas me fara të kumblave. Se e merë kështu datën e regullë zgjedhore, një 14 muaj para datës e regullë zgjedhore, kemi publiku programin tonë, zgjedhur dhe qeverisës për 4 vjetë e para të asoj qeverie, do dalim dhe të bashkëvizetojmë me qytetarë për mja u shpallos qytetarëve, se në fund ditës atë program e kemi zotim dhe i qytetarëve. Na beson i votën që ne të jemi në qeveri për të zbatu këtë program që për... Shkurt. Edhe nëse së më pëlqen lartë. Jo, e ledzova këtë pjesën ekonomike, thoni se koeficienti në fund mandatit me qenë 135 euro. Në basë e logike, qa që dhe Kuran Muratit i del, nëse gjdo vit i rritet ka 5 euro, ta është 110, mas 4 vjetë, 130. Për Hekuran Murati e ka vetëm deri për vitin 2024 në ligja tjetët edhe si vjetë do e res për 5 euro, për nuk thët tutje për 2025 tutje. Në fushat mund të thetë. Bine, në fushat mund të thetë. Edhe thëni me themelu një aviokompani komptare, nëse më kujtojt mu, unë jam gazetar për 2002-tës, në kone LDK-s u pa themelu një aviokompani komptare, në kone sa ka qenë Ministër Zef Morina, Ministrë në qeverinë e LDK-s, po kur s'ka funksionu? Pse është e nevojshme e pasni në kompani tonë komptare, ku parashit edhe kontributi i bugjetit shtetit, edhe është privatizimi telekomit. Besoj që privatizimi, unë jam pro privatizimit, po do të duaj me ndodhë një kohë kër performansa telekomit do të ishte ma mirë. Dhe më thonë, mi privatizu tash 49% taksioneve telekomit, kër është gjendje të keqe, nuk besoj që është ideja ma mirë e mundshme. Ideja avio kompanis është kemi një diaspor shumë të madhe. E kemi pas avio kompanin kotë LDK-ja kur ka ullheqë, kotë tishë presidenti të rrgova. Ndështë atërës ka qenë momenti duhur, ndështë e ka arë momenti tash. Pra sepse një avio kompanin funditës është një biznes, pjesërish publik, pjesërish privat. Po shumica vendeve të rajonit